Kjo është pista ushtarake braktisur në Gjadër, aty ku vite më parë u vendosën bloqe betoni për të parandaluar paligjshmërinë e trafikut ajror të drogës. Por 7 vjet më pas, ky fshat rikthehet përsëri në vëmendje, tashmë për një tjetër duke paligjshmëri, e kryer nga vetë kryeministri Edi Rama, që kërkon të sjell mira refugjat klandestinë në Gjadër. Banorët e këtij fshati folën për syri televizion, ku tregojnë se jo vetëm janë kundër kthimit të fshatit në kamp për refugjatësh, por njëkohësisht, nëse një gjë e tillë ndodh, ata do të braktisin fshatin. Ata mas marrë të vend tonë, Edi Rama nuk ka pyetur as popullin, as parlamentin, as kërkan. Personalisht, edhe frikë, personalisht mund kena, se na kena fëmi, me thënë drejtë, kena dhe vajza. Pra nuk jeni dakord? Jo, pa shefi jo. Jo. Keni frikë? Po dhe frikë kena, na jena ka 80 vjeçë. Do të largohen, për shembull mund largohesh, bën halli, po nëse po dim atë nuk dim kam shku as natare, më ulshu atë në medal na me hub. Sipas banorve, problem kryesor është siguria. Ata heqin paralele të funksionimit aktual të shtetit, duke u shprehur se ende pa ardhur refugjat. Zona shpesh është prej grabicëve, ndërsa policia është inekzistente në zbatimin e ligjit. Edhe na kopë na vinin në vjedhin shtëpinë, në pastëkë në pensionin. Edhe çata mund ti. Nuk jeni dakord. Jo, hiç jam dakord. Kena problem për siguri, se kena edhe vajza. Pakti mes kryeministrit Edi Rama dhe homologes së tij italiane Giorgia Meloni për të sjellë refugjatët kritikohet ashpër nga banorët e Gjadrit, të cilët shprehen kundër vendimarrjes personale dhe pa pyetur më parë qytetarët për një çështje të tillë.